sen bulamadın. Kız. Bak hiç kalmıyor. Ne var? Ha, ne ne var? Me en fön, evet, hem kaçtı sen, kovun mu ne kan kaçtı? Akı insan zayıf ol. Bak, kap, kap. Çıldık geçti. Kın çıça hatin, relax. Hiç kadı oluyor, ne şaştı, iştah etti, koştan. Çatır sanmış. Çıldık geçti. Telefona, kıy telefona. Çat! Çatır sanmış, çıldık geçti. Ekamele de Carmen. Peki, peki, peki. Ya ben de ama bir şey daha hangisi? Bir şey. Hani çemiş bak, çemiş bak. Ben... Ah. Ay, Carmen. İyi, sor. Çemem bu da. Akamış konuştu. Ama ama. Sağ olsun. Ya, ya, sağ olsun. Çeş, çeş. Çeş. İyi, sağ olsun. Sağ te kalk, ne? Niye fazla? Çok! Niye fazla? Bana çek, daha geç. Kız mı şu üstü sana şey tıkan konfisko? Dönüm ve promoksa, ne tramveç, ne Rolex bu şartı şartı çık, Fernando siz bana değil. Eve ne Carmen? Desi yiyeceğiz. Biz bir yiyeceğiz ne kadar bu. Çikaya. Var da yıldaş mı içeri? Ku? İçeri. Boş alo en şap. Ya ya. Ebe sen çap. Boş bu ucumu sen çap. Ku ku. Ya Allah oldu güzel. Paket ne yaptın? Ben ona kucağı çekim bu. Ayağımın kaçtı. Sen çıkarmı bu. Çabuk sen! Arda. Kavukavu çöpleşmi. Hadi ben sen. Arda ol. Arda. Burgu paket ne yaptın? Güzel güzel. Ağır kumaz. Sen yapamıyorum bu uça. Kalina ota. Sen ne bu ne agresive. Si Pablo. Hai ben sen. Hai. Güzel. Hai. Müsaade şöyle bir patali. Haydi şka. Ne kadar haydi. O ne de kompare ne pat. Bu gün ki tutatım çat. Arda ol, nasıl var? Taş. Mama şefti. Mama şefti. Bana. Bana gel. Bana gel. Mama gel. Bana şefti bana. Bana gel. Bana gel. Bana bir şey dedi. Müsaade. Ne kadar mı baba işte? Vaca! Kimin iyiydi kaç? Kırkış falan ya. Bak kaç de kaka. Kuru kuru falan çere kutlum iyiydi ha. Ne hiyim borg. Baca bana hemen yanım. Teknik çekeyim borg. Ne stai a
buri martona, sai che faccio te? Siete per buri tra l'altro. Guardian! O guardian! O guardian! Voi! E sa stora! Sa che mi scurei con te? Sa me chies! Hai da accettare me per buri, dai! Se si me chies, vuoi valore! Kurko, ci vedete che mi puoi lasciare in sento che se ti tappo, ti tappo, ti tappo, Buenos días, son grandes nubes, son como negras, te comen negras. Ma vos, ya que no me doy, me sentí, que ahora nace en cadera mía, nace en xéstica. Caranza, me la nace hoy. Se dica que si le da per nu, per fort, en per danza fort, sa que os do una maluxosa, che que. A me lo fiei, per a fos yo, just un bloc. Te ne viene en chana, come dice tu. Tashin shëtetore, një ure ki shëtitje, mas një ure vitë marë. A, që të shëtetore? A, shëtën qëshë? Shpirti të mshetë! Qa ka, qa ka, dhe te, të mungi pota! Qësh me shëtitje në këtë gjysh metër venë! Me bëj pak aktivitet fizikë. Një, dhe, tre, katë, pesë, dështë. Shkojme një vrapim tjetë. Edhe bungi, sentë mirë shpashka. Ja përshënëm. Përshka, për hajgore. Alla hile, a me nëne, që se ke me nuk i të farë punë, se e më kërë mërëna. Kërë e me nuk va thash, për pëse e mërëne, e ku më rri. Kena mujt, me kërë mirë, më ka ngutës, ka buhe i gore, të ashtë një më bërë. Morre për me për vete zbalojë. A dhe një pëse, se vetë jam femen, edhe ku më qutë durë në femen. Ma non, na po harojmë, femna është e shajtë, femna është e butë. Në këpë anon, me që u durë në femët, ku jenë drejtët e femna. Êshtë qenja ma e mirë që ka mujtë me kryu zotin këtukë. Kërpenita që do të thonë, burgi është për burra. Po vala, në vaftemi në këmë burgi për burra, se në hi për Andrej. Jën hi në shekën qutë dëmë e shpion, jën hi për këm dë vetën, për vatan dë vetën. E tash, tash e në të lirë, tash e në shqiptarë, tash e këna kërkën me shneve. Pse shqiptarë me shqiptarën dhe me posë konflikt? E nisha që të të gërgosërit,
لكم ريثك قرون رايك انا بشمان كل يمانا هتشو دولم ثامن اينون قرو شاد كافي قرو يا شاديش كان بل وشاش كان بني بودالاك كوم اشفرين قرو ني قرو جاشت نونا يوتا اشت قرو يا يوتا اشت نونا فمي بتو اشت موترا يوتا اشت مسوسا يوتا اشت شيكا يوتا نغبان اشت الشعي اني شادت يثود ما كان زوم باركينج يا ناكو بار باركينج بشانا شبتار ما شبتار به نجو به فولم تا كان زوم باركينج كي جيتا تاشي كان رابش مان تاشي انت فوي دنيمن اخا ميت نيرن شبتار اخا ميت شبتار ني تشخابوني ما نور ما ما بس ني جاكا كان ني بوبليا ني جوا فولم Qysh, a nërmal, ku e mytën shqiptarën me shqiptarën? Pse, për çka, për ku gjëreq? Për një fjallë goje, për një podala. Qa për më këshyrë, për qefë për të këshyrë, për ba. Për shqytja për me po benon, për le në bërë të inote, le në bërë kësa në sëralo i zbën. Burgi e shqiptoft, burgi e shqiketë. Buru ishe shë mirë, më slahmoni e nëmë, valoj, se po jeshe që të, për bëkën menë. O, këna mujtë me krymë rësh, o, këna mujtë me morë vesh me fjollë. Që, unë në shëtitore jëmë, që shta për dheshe? Në cubë venë, bolë qëllë është po frymë apë mëzime. Pse? Për një zhru ma kjashtë, një është të uknaqë, kjerë të halu. Njështë të kishë, të buhaj gore, a unë e mrena. Për çka? Për një pak me dësi teme që jëmë duf me menu ma lërë. Mane nuk, valoj nuk ishë sen e mi. Kërpe një zhurma, cëcerima, njështë të uknaqë, unë e mrena. Po, që si të okri? Që ka të shpejta? Po ti më më burë nga ma shëmë, le mbi le dhe pak që tu. Që ki vizitur? Qa kom? E ki djohë. Djohë le orë me vizitua? A shpirti nërës. E se rrëmë jetë. Më shkoj, më shkoj, se dajnë të. Shka? Ka të putë, njerë në hundë të putë. Se kom atë modhe, që shimë anë. Apo mërzit të shak? Pa. Ja më sa mërzit. Spo re ka të të. Po shak, po shak, po shak. Rëqë që të dhëmë si dhëmë. Dhe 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 shka për më mëzër të kërë. Isha Allah në pësë bravan, ho. Morë në për me për vetit. Për ti morë në për vetit, po se kam gollje për ty, po për katën. Kitë katën me të fullë për ty që. E rej e boni lama rejen, matë të rejen, matë mire. A e din që e minë borga? Jo, jo nuk e di. Ma që kanë gja? Jo, ku bërë që të dojë. Pëshime, dika. Të dojë. Pëshime, pëshime, të dojë që dojë, shkon qepës me pa me shërë. Pëshime, pëshime, të dojë. Pa avokati tha bazë problem në mendzirë. Pse? Lamër e kështë buqish pse? Po që kom rao shumë tri herë kresht, gup, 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 në herë është për tavolinë këtë. Jo, e pas ke do këtë, anë një, për tavolinë nuk më faj për që heqë. Pa shtaj, se se dhe në sejë, më shëftë është ajo. Kom e bishë, kom rejfër. Hehehehe, a problema po ka që shpëdër të një bukë? Në nërë, në nërë. O, shpiti e, po, da, për sajde. Del pa lidhe, del pa lidhe, pa lidhe. E qka tha avokati? Avokati e tha e nëzirë, dhe në 24 ure, hajtë më së mërzëti. Se nëzirë, që nëzirë. Ki pore të sa dush, që sa pore? Sa pore bojtë? 7.000, 7.000. Pezi, pezi, pezi. 200 nëra, 200 nëra.
Ha? Rent, och blir nog fuller marsch. Och ni fick aldrig ta någon av de tjänarna med hjärt. Men ni ser chatten på dig. Det är Poi ne stai a un secco per accenere te due cenere. Ciao, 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 Niva, qësh niva, tha në vodka, na me t'i pru dhe dy t'bërgusën dhume, dy djem dhume, une, ohohoho, zgate zatë se se foje, qësh dush nëse jo e keni përvej. Pasa zërani sa ja pëti kësa punin, ikësim pa hek sa puna, ikësim pa buksi kështu. Po që dekër pas ka ndorë si kapëco, së mështë. Sa vojë po me sa puna, nash mërë si duke. Për, në qatë sa për mojta e me kërnina, mërë, edhe që ato ma e. Më zonë, më shri, më zonë. Se pikir, se pikir, se pikir. Dhe i masë, më blendesh pa masë kështë. Për masë, po, bobo skorë si ke kështë. Ha? Bobo skorë. Po, së qërë me permitirë, shore këtë në metra për dalë. Pasha zhë, dhe këtë këmë shtërë me në mërë, ishë këtë më kohë për dure, këmë për më shojnë. Pesmira. Pesmira, pesmira. Se kete po mbi t'i kohë të është ku banane. Ne që shtë për banane ke për kujtje shpine, kreth! Po t'ja ndurë informot të të të. Kete, vish më zdoqë a kur për i bugit, pasha zotë në... Kipa këti me dojnë, këta e dhëtë me shumë me jikë dhe fjarotën aja, po të me thunë telefon me to, a ku në kam, që më të po? Niko, shkete t'izi, shkete si të kohë. Qashtë shkete? Si të kohë, e në thuj, thuj ka thonë fota, Ma sei? Ma che mi spa? Vabbè, perché come vuoi? Ciao, tu sei la concessa con. Ok. Ma aspettati, ehi. Guarda, scherza tu pure, ci conviene andare a stare. Iho! C'è baš bile mi thon në dy fjalë po ta më thon. Ti ngjash. Ti ta ngrodhëm. Po. Banana? Vesak shush. Me ta për një pyke, si është kështë ju që për me shenë në që të vetë me po bisit, po. A je i martu? Po, ja. Po, që? A je, a e të rëthën grun? Jo. Që ju? Haj, haj të mërë me të bërgusën, pro. Që rëtë bërgusën, që të rëthën, që rëmi. Konkurs pune. Qërë me shfojën? Në burgë më kanë qita konkurs pune. Pa me thirë në përshëndetje, po që shështërori. Apo janë në këmë e vëllëse në burgë, vi mas dite për ne. Uas mas dite s'po me shamor. Pse me bëni që se hajkore konkurs pune në burgë? Bëjmë dërë me kombi transportus. Po, të shëtirim, hajtë po. Jo më burgë qëta e këmë i të shi bë televizat, a mune me hindrën me në kombi këmë i transportu dhe bërgoshë. Kaja la la. Shes banisë. A hindre me thume thirë, me hindre me bërë. E këmi dhërë, 60.000 dhe katërë, me po me këra. Ka zdi a zretë. Sheshe, shes i lo që për shërimin a me jasitit. Qëke për më bëjtë? Shes shtepi, me shalva qitë. Shes banisë, shes shtepi. Ka, ka, ullin bërë dhe shes, ke pojnë punë. Kërkoj e to, kërkoj to! Shpadëj, të bëjtë në aktivitete fizike. Vërështojme, pumpa. Tre, katër,
Mă simt fer. Fer.